رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله. حياتك جنات وكفك جدول وخيرك سيال وغيرك ينهل. حباك إله الكون فضل عطائه فأنت بفضل الله تزهو. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Vëllezër të ndershëm, vazhdojna me emisionin e 10 nga seriali Shëroni të smuarit me sadaka. Vëllezër të ndershëm, pasi dëgjuam halin e muslimanve, besimtarve, kur ata ranë në sprova që i sprovoj Allahu subhanahu wa ta'ala, ato pasi që dhanë sadaka, Allahu subhanahu wa ta'ala jau ngriti sprovat e tyre. Tash, se cili prej nesh mendon, por nëse nuk kam unë para, ku të marrë 100 euro, apo 50 euro, apo 200 euro, që të japë sadaka, që Allahu subhanahu wa ta'ala të mashëron djalin tim, apo bashortën time, apo bashortin tim, apo rejen time, apo vajzën time, e kështu më radh. Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah e zërë të ndërshëm, nuk e ka ban që sadakaja të jetë euro, apo dolar, apo denar, apo dërhem. Çështjen e sadakas e kalon Allahu subhanahu wa ta'ala të qelë. Pejgamberi alayhi salatu wa salam na ka mësuar për çështjen e sadakas dhe ka thënë me dhën dora e djathtë mos me ditë e majta. Por nuk ka cek në këtë hadith pejgamberi alayhi salatu wa salam në hadithe të tjera të cilat që duhet me dhën dirham apo denar. Mos mirë i kemi urnak sahabët radhiyallahu anhum. Nëse ndalët dhe shikon Ebu Bekrën radi Allahu, ka dhonë pasurin e vetë, sadaka, denar e dërhem. Nëse mërë dhe shikon Omerën radi Allahu, e ka dhonë dhurat, një kafshën e vetë, gomarin, e ka dhonë sadaka, për Allahu subhanu wa ta'ala. Nëse ndalën dhe shikon Ebu Dahda, ka dhonë hurmat e ti, sadaka. Nëse ndalë dhe shikon Abdullah bin Omerin ka dhonë kopshtin e vetë sadaka. Nëse ndalë dhe shikon Othmanin radiallahu anhu e ka blej bunarin dhe e kalon sadaka. Do të thëtë, nuk është kusht që të jenë vetëm euro sadaka. Por, mu ishti me blej një tokë dhe me lanë për gjami sadaka. Nuk ke pare për momenti. Por ke një vend që mu ish një arë që mu ish me lanë për gjami sadaka. Apo, e kam nevoj për një vend musliman ku t'i varrosin të vdekurit e tyre, që mos të shkojnë të shpenzojnë dhe të paguin vendin e të vdekurve të tyre,
Elle est tôt contente de sadaqa pour Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaqa Allah vient, pashtu, mouish me ble një frigider me elan në gjami të pin muslimant ujtëftoft. Sadaqa. Nuk ke pasuri me dhanë, por e ke në makinë që që petka ja jep një fukaras, apo një fukarajes, të cilë kanë nevoj një musliman, që ajtë të marë një zanat dhe të kepje tesha dhe të kujdesit për vetën e vetë. Sadaka është që të shkësh një në pazar, apo në qarshi, dhe të blejsh dysa lojna që ju blenë fëmijëve tuaj, dhe ja qonë fëmijëve të fukarave, të skamorve, që ndoshta kur njëra i se ka po atë loj, e gëzon edhe kjo është loj e sadakas. Apo shkon dikun në përmalsi, në përfshatra, ku nuk kanë uj, dhe e qel një bunar, që të kenë muslimant uj me pi. Apo shkon në ikun në mal, dhe e bon një qeshëm me korit, i lënd baktit hajvanati për me pi. Kjo është loj sadakas. Apo e mbjell një kopsht, një ar dikund, e le për zësht e malit dhe për baktit që me hangër me njetë të sadakas. Kjo lojë sadakas. Apo blen, pishkira, apo salfeta dhe i le në gjamin që të shfridzojnë muslimant. Kjo është lojë sadakas. Po edhe një varë me shku me aqil një besimtarit kur të vdese, është lojë sadakas. Me blen një lopat, apo mjetë për gropimin e varezave dhe i let e varezat apo kush kujdeset për ta me një jetë të sadakas. Apo e blen një kerë dhe ja jep një davexhiut apo dikuj që shpenzon kohën e tij për davet për më mësu njerëzve fen Allah subhanahu wa taala elan waqf dhe sadaka. Apo e bjen një kerë, një kombi dhe le vakaf në xhami për t'i mbajtë të vdekurit e muslimanëve kur të vdesin. Mos shkojnë paguajnë, shpenzojnë pa nevojë. E le sadaka, do thotë çdo herë që ta përdorin atë makinë, ato është probleme tuaja vijnë te ti. Do thotë që nuk është kusht o vëllezër të ndershëm që sadakaja të jetë vetëm euro apo dollar. Jo vëllezër të ndershëm. Mujsh ti orën tënde që e ke, mujsh me dhon sadaka për Allah subhanahu wa taala. Kjo një kompjuter, apo një laptop, kanë nevoj, apo kjeti nevoj që të japish sadaka që Allah subhanu wa ta'ala të talecon, e jep laptopin tant, apo sahatin tant, apo telefonin tant, apo kompjuterin tant, e jep me një jetë që Allah subhanu wa ta'ala të shëran. Apo, kena ju nëzë të arrit në vend që në ti për motrat, se për meshkujt është haram, do të donë me dhëmë për s'ka para për meti nëzërë e jetë një unans të saj, apo diçka prej arit të saj, me një jetë që Allah subhanu e tala t'je largon, kjo është loje sadakas. Pashtë të ulles të ndërshëm, Allah subhanu e tala në kalon këtë të qelë, apo mu ishme marë me bo një loj punëtorie të vogël, që ti punësojsh vetëm të varfurit që kanë nevoj, kjo është loje sadakas. Për këtë lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të nabajnë për atyre të cilët kujdesna dhe japëmi sadaka. Për këtë mos të mërzitit asë një vla dhe asë një motër, në cilën nëse ajo nuk ka mundësi të jape asë euro, asë dolar. Nuk ka mundësi të jape asë kapsht, s'ka mundësi të jape asë laptop, s'ka mundësi asë tokë të lonës vakëf, sadaka për Allahun subhanahu wa ta'ala nuk posedon as njëse. Mos hara se Allahun subhanahu wa ta'ala këtë der e kalon të qelë. Nëse ban një me dhon sadaka, me thonë o zat, une ja fali gjdo kujt që më ka bo padreci me një jetë të sadakas. Edhe kjo është loje sadakas. Por nëse nuk e këtë, atër me ju busqesh vlavi tanë është sadaka, apo motrës tante është sadaka. Do të edhe nëse nuk e asë një sent, do të me një bustjeshe ban një jetë sadakas, Allah subhanahu wa ta'ala apranon. Me qenë se lojët e sadakas, që i kanë medhë disa prej o gjallaro, mbi 100 e dishka loje janë, por, lusëm Allah subhanahu wa ta'ala, që Allah të naboje prej atyre të cilët të jemi dërdhant,
dhe çdoherë kur të kemi hall dhe dart, të nxjerrim sadaka me niyet që Allahu subhanahu wa taala të na shëron të smurit tan. Lus Allahu subhanahu wa taala që Allahu të shëron të gjithë muslimant. Lus Allahu subhanahu wa taala që Allahu t'ja pranon gjithve sadakat e tyre. Lus Allahu subhanahu wa taala që Allahu t'ja shton pasurinë gjithë muslimanëve. Vëllezër të ndershëm, ki ishte emisioni 10 me radhë, por ne si që dim, çdo send ka fillim dhe mbarim, kështu që mbarimi i këti seriali ashtë emisioni i 10 dhe lusë Allahun subhanahu wa ta'ala që Allahu t'ju bekon dhe lusë Allahun subhanahu wa ta'ala që më spari inshallah kam përfitu unë e pastaj të tjertë. Po ashtu mos të harrojmë vëllezër të ndershëm, falemendrojmë vëllezrit e studios Zori Islam bashk me website-in Thirrja Islame për aktivitetin që kanë marrë dhe veprën që kanë bërë për dinin Allahut subhanahu wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.